Rama ka shkuar me brekushe në Vlorë, por tallet me lapsusin e Lulzim Bashës. Kryeministri Rama shkoi me brekushe sot në Vlorë për të nderuar flamurin. Por kjo nuk e ka ndalur që të qesëndis Lulzim Bashën për një lapsus të tin gjatë deklaratës për media tek varezat e dëshmorve. Në vend që të thoshte 1444, Basha tha 1924, por kjo ka shkaktuar të qeshura tek stafi Ramës, të cilët me njëherë kanë pregatitur materialin për ta hedhur në Instagramin e kryeministrit.